Do të flasim pak për shtëpitë e Barit. Një ditë më parë, policia e Kuksit ka zbuluar një shtetas që kishte përshtatur banesën për kultivimin e bimve narkotike e cannabis sativa në kushte laboratorike. Janë sekuestruar 934 fidan të dyshuar narkotik cannabis sativa, ndërsa në muajin prill janë zbuluar në disa qytete të Shqipërisë shtëpitë e Barit në Kruj, Vlorë dhe Korçë. Për diskutuar më gjërësisht, do të jemi në studio me ish drejtorin e policisë së shtetit zotin Arben Hajder Mataj. Mirëmëngjes, mirë se erdhët në studio. Mirëmëngjes. Gjithashtu në lidhje të drejtë për drejtë kemi ekspertin e kriminalistikës dhe sigurisë zotin Fatjon Softa. Mirëmëngjes, faleminderit që jeni në këtë lidhje drejtë për drejtë. Mirëmëngjes dhe faleminderit. E nisim një herë bisedën në studio. Zoti Hajder Mataj, po shohim çdo ditë që po zbulohen shtëpi bari dje në Kukës, në Vlorë, edhe në zona rrotull Tiranës. Çfarë po ndodh? Po kthehet në një fenomen kultivimi i kanabisit në ambientet mbyllura me llampa? Unë mendoj që tani ka filluar, jo po kthehet, po është kthyer fenomeni i tillë, sepse të paktën ne e kemi denoncuar mbi një vit këtë fenomen në Shqipëri dhe kur unë personalisht e kam denoncuar në media këtë fenomen. Kemi pas reagime që jo nuk është e vërtetë dhe s'është. Faktikisht tu të kuptuar një gjë, edhe nga institucioni policisë shtetit dhe nga gjithë institucionet lizbatuese. Ne nuk jemi imun si shoqëri, si shtet ndaj asnjë fenomeni. Pra, qofse ky fenomen ka qenë i zhvilluar, po themi shumë në shtetet perëndimore ose kryesisht në Angli, Belgjikë, tani së fundi dhe Spanjë, ka dhe shtetet e tjera, po themi këto shtetet që kanë zhvilluar shumë më shumë këtë lloj fenomeni, sepse ka dhe Italia. Pra, kjo është një teknologji e re, mund të themi e re, nuk mund të jetë shumë e re, por që kohët e fundit është zhvilluar shumë nga persona që zhvillojnë aktivitete kriminale të trafikut të lëndë narkotike, për shkak të, mendojnë, për shkak të shumë avantajëve që jep kriminalitetit, ose atyre personave që ushtrojnë të lloj aktivitetit. Për shkak që ambienti është mbyllur dhe është më pak, si thosh, identifikueshëm nga strukturat e punësve të policisë, personat që merren ose personat që e zhvillojnë këtë aktivitet janë në numër më të pak dhe qarku është shumë më i mbyllur, pra është në 2-3 persona, për shkak të kohës prodhimit të lëndës narkotike është më e shkurtër, për shkak të mundësisë që në aspektin teknik do të kanë mundësi të futin substanca kimike dhe të japin, po them, edhe prodhimit të kanabis, të japin edhe forcën e japin ato forcën e do thotë që tjetë ma i fort në kuptimin si puna të cigara, si dikush është me dop, dikush është ma e fort. Pra, ka shumë element që i avantazhon, po them, aktivitetet ose personat që ushtrojnë të lloj aktiviteti kriminal. Sa e vështirë është që të zbulohen këto dhe a rrezikojnë duke krijuar laboratore të tilla jo në kushte shumë të mira, por që të mund të zbulohen nga policia e shtetit për shkak të konsumimit të lartë të energjisë elektrike? E vetmi disfavor, po mund të themi, i këtyre personave që ushtrojnë të aktivitet kriminal, është kjo përdorimi ose konsumimi shumë i energjisë elektrike për shkak të llampave që përdoren për ngroje dhe për të krijuar ato ambiente teknike siç e don kushtet teknike të rritjes së bimës. Pra kjo është, po them, disfavori ose pjesa më e keqe e këtij aktiviteti në kuptimin e thojza që sa e keqe është gjithë aktiviteti që i ndjer disi zbuluar këtë lloj kategorisht personash kundrejt agjensive lizbatuses edhe kundrejt policisë shtetit, sa është detyra kryesore e saj për parandalimin e aktivitetit kriminal. Megjithatë, ne kemi parë edhe në Shqipëri që ndërkohë janë ndaluar persona që kanë shtruar këtë aktivitet, janë ndaluar edhe persona që merren me ose persona që merren me rrjetet elektrike për shkak të ndërhyrjeve që kanë bërë lidhje të paligjshme, por këto fenomene ndodhin edhe në shtetet e tjera, nuk është habi, nuk është çudi, dhe shkojnë persona teknik elektrik nga Shqipëria dhe bëjnë manipulimet në macat, në Belgjikë, në Angli, në mënyrë që mos të kapet nga
autoritetet. Nga autoritetet cili shpërndarja se energjisë. Edhe njërë, se është interesante kjo, shkojnë elektricist, teknik, inxhinier nga Shqipëria dhe përshtatin ambientet atje? Nga Shqipëria që bojnë manipulime dhe bojnë ndërhyrjet në mocat në Belgjik, në Angli, do shtë adhe në Spanjë. Por në Belgjik dhe Angli, këte po e kam informacion. Prandaj për na ikin elektricistët në. Shkojnë pak të zoti Softa Sa, i favor shumë është ambientin në Shqipëri për kultivimin e këtyre bimbe me këtë lloj teknologjie apo me këto ambiente të përshtatura. Këto ambiente që përshtaten janë, si shta dhe kolegu, janë më të mundshme për të përdorë për shkak të mundësis më të shpejt qofë në prodhim, por edhe në pamundësis për të zbuluar, ose minimizimit të mundësime për të zbuluar. Këto ka një kosto që shkon diku ke 15.000 euro, sepse këtu futet vlera e lampave që përdoren, janë aspiratorët apo janë sistemi ventilimit dhe kushtet tjera që duhet për prodhimin, stimulimin dhe rritjen e tyre. Ky fenomen është duke bërë më masiv, pak të nga statistikat për 2022-shin, vetëm për këto 4 muaj, janë diku ke 15 raste të zbuluar kryesisht në zonat e Durrësit, Lezhës, Shkodrës, Kruja, kurse për vitin që shkoi kanë qenë diku ke 26 apo 30 raste. Pra, të gjitha këto raste që janë tregojnë ndonjëherë që ky është një fenomen që po përhapet. Dhe ky është një fenomen i cili jo vetëm ka ato efektet e veta për hapjen, stimulimin dhe përdorimin e drogave, por ka edhe fenomenin tjetër të manipulimit ose të vjedhjes së energjisë elektrike, e cila e bën dhe më të korruptuar këtë sistem, jo vetëm të grupit që merret me këtë kultivim apo përdorim të drogave, por edhe të përfshirës persona që punojnë në këto institucione, si që është shpërndarja energjisë elektrike. Po jo vetëm shpërndarja energjisë elektrike, këtu përfshirën edhe persona tjerë, të cilët janë o inspektor, o punojës të zonës, o kryeplak, o tjerë, varet nga zonat ku ata i kanë ngritur. Po kryesisht kanë filluar të bëjnë zonat banuara, me qënë se e kanë më thjeshtë, ose më të pamundur mundësin për të rëndë sy lidhur me zhvillimin e këtij aktiviteti. Po sa është koha që duhet që të prodhohet dhe të dali, po themi që të përmbyllet i gjithë cikli i prodhimit të kanabisit, në kushte laboratorike krahasuar me kohën që prodhohet në mënyrën tradicionale, siç e kemi parë gjatë këtyre viteve në natyrë? Prodhimi i saj në natyrë ka një lloj kufizimi për sa i përket afatit vjetor, sepse duhet të jenë në sezonet caktuara, duhet të kenë temperaturë caktuara, nuk mund të bëhet në kohë, po themi dimri, kurse kjo është e mundshme të shtrihet gjatë gjithë vitit, sepse janë kushte të cilët e stimulon temperaturat e larta, apo po e quajmë ato që quhet energji, për t'i dhënë mundësi bimës rritjen, pjekjen dhe arritjen në fazën finale. Kishe diçka për të shtuar? Jo, s'ka gjë, jemi në dialog. E kuptoj. Mirë, unë të doja të ndalesha pak edhe tek ligji, duke qenë se në Belgjik, në Angli, së fundmi edhe në Spanjë, duket se është më i favorshëm ambienti për shkak edhe të dënimeve të ulta që marrin personat nëse mund të kapen me këtë aktivitet pa ligjshëm në këto shtëpi bari. Por në Shqipëri si funksionon? Sa është dënimi? Cilat janë pasojat e mundshme të kësaj veprimtarie të jashtëligjshme për persona të cilët kapen duke ushtruar këtë kriminaliteti apo këtë krim, le të themi? Rritja kultivimi i lëndëve narkotike nuk është se ka ndonjë ndryshim në raportin kur ti e stimulon dhe e bën në kushte laboratorike dhe ato të krijuar në kushte natyrale. Pra, përsëri është një vepër penale e cila dënohet nga ligji dhe ndiqet në të njëjtën mënyrë, njësoj si ajo prodhimit në kushtet e natyrës dhe ajo në kushtet laboratorike. Nuk është se ka ndonjë ndryshim lidhur me veprën penale. Na kujtojmë një herë për publikun sa është ky dënim? Po, diku ke 7 vjet është si vepër penale. Ne jemi mësuar që kur flasim për shtëpi barit, flasim për
shqiptarët që shkojnë në Angli apo në vende tjera të Bashkimit Evropian dhe punojnë në shtëpi të tilla bari. A kanë lidhje grupet kriminale që veprojnë në Angli, në Belgjik apo në Spanjë, siç u tha në studio, me këto grupe kriminale që veprojnë në Shqipëri? Pra, a janë të njëjtit apo janë këta të rinj që kanë shkuar atje, kanë mësuar si kultivohet kanabisi në kushte laboratorike dhe më pas kthehen në Shqipëri? Ka shumë shqiptar të cilët janë të rezidentë në Angli dhe kërkojnë her pasere fuqi punëtore nga Shqipëria. Por kjo nuk vjen në mënyrë të panjohur, vjen gjithmonë në fis dhe farefis, pra njerëz të njohur, sepse për shkak të qendrës sa më konfidencial në prodhimin e këtyre lëndëve. Ka plot shqiptar që marrin rrugën në Angli dhe e dinë shumë mirë që në momentin e nisjes se përse shkojnë dhe me çfarë pune do të bëhen. Sigurisht kjo është një lloj tradite që nuk është se erdhi nga shqiptarët, kjo është bërë nga tuaj. Por shqiptarët e kanë aplikuar shumë këtë gjë, sepse pamundësia për gjetur tregun e punës apo për të marrë me punë të tjera, aq më tepër kur shkon në kushte ilegale, rruga më e thjeshtë dhe më e lehtë për të marrë një fitim është aktivizimi në këto biznese të paligjshme. Tu janë shqiptarë që punojnë me shqiptar, po dhe shqiptarë të cilët punojnë me vendos, sepse ambientet që do marrin me qira, punët që do të bëjnë, tregu ku do ta çojnë, e gjitha janë një zinxhir, nuk është një aktivitet që ti mund ta prodhosh dhe nëse do ta prodhosh ku do ta çosh. Pra, janë të lidhura tregu i prodhimit bashkë me tregun e shpërndarjes apo me tregun që po themi është më i shtrirë në territor. Sepse nuk është një aktivitet lokal që kryhet në një zonë caktuar, por është një aktivitet ilegal që organizohet dhe shtrihet në shkallë territori. Dhe kjo, shqiptarët janë në Angli, janë në Hollandë, janë në gjitha këto vende tjera, në Belgjikë, kryesisht. Pra, gjitha këto aktivitete kanë filluar të jenë të modës, po e quajmë kështu, sepse janë më pak të mundshme për të identifikuar. Në qartë. Mirë, zotja Heder Mataj, si organizohen këto grupe që ndërmarin një veprimtari të tillë në Shqipëri? Janë grupe të afërta, familjar, kushërin, miqë, njerëz të njëjtit fshat, apo e njohin njëri tjetrin edhe pse mund të jetojnë në qytete të ndryshme? Si në Shqipëri, mendoj, dhe në Angli dhe në Belgjik, pra gjithë kjo aktivitet, ose ky lloj aktiviteti kriminal i po themi tani në termin që edhe publiku është i njohur në kultivimin, pra të shpive të barit funksionon kryesisht me rjetë shumë të ngushta dhe kryesisht me lidhje farefisnore dhe familjare. Pra, qose do marrim fenomenin e punëtorëve që punojnë në ato shtëpi të barit e fuqisë punëtorëve, siç përmendë zoti Softa, kryesisht rekrutohen njerëz brenda familjeve ose lidhjeve familjare, pra, që merren lehen në shpit, bojnë shërbimet gjatë periudhës që kanë dhe kryejnë aktivitetin. Prandaj dhe për policit, si edhe të vendeve të Bashkimit Evropian dhe të Shqipërisë, dhe gjithë ku zhvillohet kjo aktivitet, është shumë më e vështirë që të bëhet identifikimi dhe goditja këtyre grupeve kriminale. Këte biles, këte lloj fenomeni ose këte lloj si thoshe shpjegimi e kanë dhënë dhe oficer të lartë të Britanisë, sidomos kryesisht për grupet kriminale shqiptare, sepse e kanë dy motive, thot grupet kriminale shqiptare, punojnë në grupe shumë të vogla, kanë lidhje gjaku dhe farafisnore, dhe kanë një motiv shumë të madhë, që krahasuar me grupet kriminale, po themi italiane ose anglese ose nga vendet e tjera, që grupet kriminale shqiptare, thot, kanë një motiv që nuk kanë çfarë të humin. Pra janë njerëz që realisht, po themi, në Shqipëri nuk kanë asnjë lloj mundësie ekonomike, për shkak të gjithë faktorëve që ne sot shohim se si po funksionon shteti shqiptar, dhe janë të dëshpëruar dhe në pamundësi të gjetjes së rrugës së ndershme të fitimit ose të jetesës së tyre, gjojnë rrugën edhe kanë tendenca për të gjithë, dhe thot fatkesisht, të gjithë hirinia shqiptare kanë tendencat e tila për gjithë lidi dhe për shku dhe për të punua, po pikrisht në këto, si që thuhet në shtëpi të barit. Po ka që thjesht është që të gjesh lidhjet për të shkuar dhe të punosh në një shtëpi bari? Dhe të kuptojmë një gjonë, që ofse do marim e një zonë x të caktuar, po themi, që ofse do marim sepse si që bot shaka qunat e kuksit vinë nga Londra, që ofse do marim rrethën e kuksit ose, po themi, kuptohet që
këto rrethe kanë lidhje farefisnore, miqësore, sepse një person që jeton aty 80% të këtë rrethe të kuksit i njef, kush është ky, kë ka lidhje, kë ka çunhalle, kë ka çundaja, kë pra nuk është fare vështirë. Mjafton kapoja që të ketë mundësi për të financuar, do thotë transportin e tyre, sepse transporti i tyre është edhe një nga fenomenet, do thoshe unë, për shkak të pamundësisë që ka njerëzit ose fuqia punëtore për shku në Angli, kë fenomen për transferohet edhe në Shqipëri. Paguhet transporti, paguhet lindja, grupet kriminale, trafikant, për këto rjetë e egzistojnë. Nuk është kaq i vështirë për të gjetë. Mjafton, po them që grupet kriminale të pikasin ose të identifikojnë ato interesa ose ato që kanë për të realizuar qëllimin e tyre dhe pastaj gjendet rruga dhe mundësia. Do thotë se ne tani jemi koshient çdo ditë rëndomt nëpër kafene kërkohet nga rinia që të ikin dhe jo të ikin të punojnë, po them, po marrim rëndomt në ndërtim. Po të ikin me idenë që do shkojnë të instalojnë një shtëpi për rritjen e kanabisit dhe për një periudhë 3 mujore, 6 mujore do shlyejnë dhe detyrimet e rrugës. Pra, nëse Anglia shkon, po themi, rruga e trafikut të një personi dhe 25.000 pound, ai do rri brenda me marrëveshje me kontratë të pashkruar, po me kontratë siç bëjnë grupet kriminale, që do rri brenda dhe të bëjë shërbim bimve narkotike në atë shtëpi, dhe i sa të shlyejnë detyrimet e transportit. Dhe në pas mund... Nisë paligjshmëria që në momentin kur nërmarin vendimit... Absolutisht, të shërëndom, do thotë edhe, nuk është, unë në biles gjithmonë e gjykoj, jo gjykoj, por në një farmase dhe shëqëria është bo pale, së bë nuk është bo ndjeshme, se nuk flasin për institucionet, do thotë, në gjithdo kafene që mund t'ulesh, nuk flasë për Tiranë, sepse Tirana ka, po në qofë se të shkojmë në rrethet e vogla, në çdo kafene që do ulesh, do thotë qoftë se do diskutosh me moshat e reja, kërkojnë këtë lloj mënyre dhe këtë lloj rruge për të shkuar në Angli, në Spanjë, në Londër në mënyrë për këtë qëllim. Se nuk është problemi që të shkosh emigrim, nuk është e turshme të shkosh në emigrim, është nevojë ekonomike dhe të punosh, po themi, në një punë të ndershme. Po nisen, që kur nisen nga Shqipëria, nisen me këtë ide. Ora kërkohet me insistim dhe çdo bisedë, pra shoqëria është shkuar në një pikë të tillë, fenomene të tilla që faktikisht ne nuk po na bëjmë përshtypje se po bashkëjetojmë çdo ditë me këto fenomene, kërkohet me insistim që të shkoj, kom gjetë një lidhje, të shkoj këtu, do punoj dhe do me këtë lloj mënyre do shlyej detyrimin e transportit. Ju e keni ndjekur këtë çështje në shtëpive të barit, po i referohemi kështu me që kështu njihen në gjuhën e përditshme, që përpara një viti kur filluan zbuloheshin të parat laboratore në Shqipëri. Ata që i kultivojnë këto bimë narkotike në laborator, në kushte laboratorike në Shqipëri, kanë precedente të mbarshëm penal në Angli, kanë shkuar andej, kanë larguar nga Anglia apo kanë shkuar, kanë punuar atje, kanë perfeksionuar atje zanatin, si më thënë, edhe kanë ardhur në Shqipëri, kanë hapur këto? Tani duhet nuk mund të ketë, po them, ose nuk mund të themi që kjo kategori personash është një fenomen shqetësues, është në këtë pozitë juridike në marrëdhënie me Lvizin e Lirë. Kuptohemi drejt që në Angli tani, sepse vitet kalojnë, nëse grupet kriminale shqiptare para 10 viteve kanë qenë diku në aktivitetet ose s'kanë qenë dominus, po kanë qenë diku periferik, sot grupet kriminale dhe sipas raporteve ndërkombëtare, sipas raportit të Departamentit të Shtetit, po arrin majat, pra, po arrin që të komandojnë ose të jenë krahasur me grupet kriminale të Evropës, që kanë qenë grupet vjetra, si është Mafia, Kamorra, pra, janë bë konkurent ose kanë hyrë dhe janë bë pjesëtar të këtyre dhe po arrin po dominojnë, pra, për shkak sepse aktiviteti kriminal çdo ditë rritet. Në këtë kontekst, persona që vinë dhe transferojnë aktivitetin kriminal këtu, mund të jenë persona me dokumenta të rregullta, sepse koha e ka mundësuar që të pajisen në dokumentat rregullt. Për shkak të lidhjeve të tyre, për shkak të fenomeneve, sepse tani janë bërë këto martesat me një shtetas të huaj, që pra ju krijon mundësi që të kenë dokumentat rregullta që të vizin nga Anglia në Shqipëri. Pra nëse flasim kapoja, për këtë dakord, kapoja që vjen nga Anglia dhe punëson disa njerëz në Kuks, po them për të bërë një shtëpi bare, ai mund të jetë një njeri që njihet shumë i rregullt, i kollarisur, me dokumenta, pra nuk mund të themi që ky është
thjesht ka qenë burga atje dhe vjen këtu. Jo, thjesht transferon aktivitetin. E kam fjalën që është fenomen shqetësues transferimi i aktivitetit, pra ato grupe kriminale që kanë patur shtëpi bari në Londër, po i transferojnë aktivitetin e tyre këtu në Shqipëri dhe ata që po punojnë në për këto shtëpi bari, sepse siç e tha edhe zoti Softa, duhet një farë teknologjie dhe një farë eksperiencë që ti të punosh në këto shtëpi bari. Janë ata që e kanë marrë eksperiencën atje dhe vinë e aplikojnë këtu? Po dëgjoj, nuk është në, si të them unë, ty, që të kesh një uri të veçanta, po them, ku ty të inxhinierike. Do thot, atë shërbimin që mund t'ja boj bimes, ja boj një njëri pa, edhe pa nivel arsimor. Thjesht ka një orar caktuar, ndezin e fiktin aty në lampave, kurse lidhja ose përgatitja ambientit mund të kërkoj një teknologji. Shërbimi, ose ajo që i bëhet shërbim lëndës narkotike, nuk kërkon do një njëri me... Nuk kërkon do një njëri me nivel arsimor dhe njëri, po. Thjesht, unë e shof ndryshe këtë fenomen. Fenomeni, në fund fundit, pavarësisht se domni apo nuk domni, është një fenomen që ka raporte në marrëdhënie me tregun. Pra, ka kërkes ofertë. Në qofë se në Londër, çmimi, i them, i një kile, lëndë narkotike ose kanabis që kultivohet në shtëpitë e barit, mund tjetë, ku di unë, 2-3 mijë pound. Sot, në Shqipëri, mund të shkoj 2.000 euro në vendet e bashkimit evropian. Tani, transferimi këtyre vimbëtarive është për shkak të mundësive që kanë mendoju në matë leta në Shqipëri se sa në Angli. Një për shkak të fuqis punëtore, sepse nuk i duhet... të paguaj një sasi të madhe parash fillimisht për të marrë fuqi punëtore nga Shqipëria për ta çuar në Angli ose në Spanjë. Në Spanjë më lehtë, po kryesisht Anglia, sepse Spanja është në Evropë dhe është në Schengen dhe nuk ka pengesa për njerëzit që kanë probleme me udhimin. Por në fund fundit kërkohet edhe në Shqipëri kjo lëndë narkotike. Në fund fundit kërkohet për të trafikuar në vendet e Bashkimit Evropian nga Shqipëria, për të trafikuar në Itali, për të trafikuar në Greqi, kemi fenomene që kanë lodhur në Kosovë. Pastaj këto kohë të fundit që mund të kaloj edhe në Serbië, Bullgari, Rumani, pra sepse trafiqet e tregut lëndës narkotike janë të ndryshme, nuk mund të themi që ka një drejtim. Pra, trafiqet ndërthurën të amonës rjetat e marimangës dhe nuk mund të definosh që, po themi, hashashe trafikohet nga Shqipëria thjesht në Itali dhe mbyllë cikli. Por, trafikohet në gjitha drejtimet, ku gjinën rjetet dhe mundësit e trafikantve. Mirë, shkrim të zotin Softa, nëse nuk keni diçka për të shtuar për aq sa thamë në studio me zotin Hajder Mataj, mund të kalojmë të pyetja tjetër, zotin Softa. Po, pa tjetër, po unë jam dakord edhe me analizën që bën Hajder Mataj lidhur me këtë fenomen. Ka qenë një nga zërat që gjithmonë ka qenë paralajmërues apo... personi që ka folur më shumë lidhur edhe me këtë fenomen. Në mos shtëpitë e barit do të gjenden gjitha format e tjera për të marrë me këtë aktivitet paligjshëm, sepse janë të vetmet rrugë në mënyrë që në këtë treg pune japin mundësinë për të pasuruar apo për të mbijetuar disa njerëz. Dhe kryesisht kjo lloj varfërie ka shtrirë që shtëpitë e barit shtrihen kryesisht në këto zona që i përmendëm më sipër. Pra, zonat më të varfra, zonat më problematike, zonat që kanë papunësin edhe nivelin më të lartë të papunësis, që kanë varfrin më të madhe, i ka shtyrë ta njerës që të futen në këtë loj rrugë, që sigurisht nuk është e këndshme, edhe për ata vetë që meren dhe... A ju vendu të emër këture zonave? Cilat janë këto zonat në Shqipëri? E thamë, pra, zonat më tipike janë Shkodra, janë Lezhë, janë Kruja, po në të shpar në fshatra, po thoni, në zona të thella, në zona që është e vështirë, që të shkoj policia. Po kanë qenë edhe në katët e lartët të ndërtesave në Tiranë, apo në vëndet tjera. Pra nuk është e thënë tjenë pa tjetër në vëndet lërguara, ata përdoren dhe në mes zonave urbane, sepse është më e mundshme për të kamufluar, apo mos të kenë mundësi për të diktuar. Sepse kur ti ushtër një aktivitet, zonët e vogla, njojë njëri tjetër mundësia për të folur për një gjë që ndodhë, se sa në një vënd për themi Tirana, apo vëndë e tjera të cilët njërës janë indiferent edhe për atë që hypen apo zbret në banesë, apo që vjen me qera e tjera. Pra, nuk është të thënë se vëndi ku e ushtërë. Unë them njërës që meren me këta aktivitet, janë kryesisht e këtyre zonëve.
Po gjithmonë janë mes banorve ose në zonat e banuara. Ose ka pasur dhe raste jo pak që janë përdorur bunkerët apo zonat të tjera të cilët kanë qenë edhe më të larguara nga qyteti. Patëherë si pavarësi që autorët largohen edhe nuk kapen dot nga policia në momentin që bëhet ndërhyrja. Meqense është kaq e lehtë që të jenë aty në mes qytetit e di policia se këtu ka një shtëpi barje, di se kush janë autorët dhe nuk i kap dot. Ne kemi qenë shpeshherë dëshmitar që edhe brenda strukturës së policisë, nuk them gjithë policia absolutisht jo, po ka element veçantë të cilët kanë depërtuar, punojnë në këto struktura dhe janë të lidhur me këtë botë të krimit. Janë të lidhur me botën e krimit, qoftë për dhënien e informacioneve, qoftë për dhënien e ndihmës, qoftë për kamuflimin apo mbrojtjen e tyre. Sepse nuk besoj se ka njerëz aq të guximshëm sa në mes të qytetit apo të zonave të kenë dhe të investojnë për shërbime të kësaj natyre, të cilët janë jo vetëm të dënueshme, por edhe shumë të rrezikshme. Kështu që shpeshherë edhe punojës policie kanë qenë në ndihmë të tyre. Kjo është arsye që edhe nuk janë kapur apo nuk janë arritur të ndalohen personat. Zoti Softa, fakti që kanabisi po fillon të kultivohet brenda në ambientet mbyllura, tregon që është luftuar kultivimi i tij në ambiente të hapura, pra trafikantët kanë frikë të kultivojnë më kanabis në ambiente të hapura, në përpyje apo siç kemi mësuar deri tani ta shohim dhe kanë transferuar aktivitetin në ambiente të mbyllura për të mos u gjurmuar nga ajri ndoshta. Tregon kjo edhe për një punë të bërë për luftimin e tyre. Ky biznes është bërë shumë universal. Janë gjetur të gjitha format dhe mënyrat për të marrë me të. Pra, nuk është se po merren vetëm me shpinën e barit dhe nuk po lihet me një anë kultivimi i lëndëve narkotike, por këtu po vjen hyrja nëpërmjet portit Durrësit apo pikave të tjera në sasi të mëdha, qoftë si ishte rastet me bananet apo të tjera, pra nuk është se ka një shkëputje që ky biznes po zhvillohet dhe po lulzon vetëm e vetëm sepse mundësia e identifikimit të tyre ose vështirësisë të tyre për të bërë në zonat hapura apo lufta e policisë ka qenë shumë efikase. Absolutisht jo, kjo është thjesht një nga format e po e qujmë në thonjza të këtij biznesi që ushtrohet sepse është e vetmja rrugë si thash për të pasuruar apo për të mbijetuar qytetarët shqiptarë. Dhe në këto kushte, kur policia i ka ato vështirësitë veta për t'i dalluar edhe për shkak të mënyrës sofistikuar që zgjedhin, do duhet një bashkëpunim i mirë sipas jush me autoritetet britanike apo me autoritetet holandeze apo belge, sepse ata kanë edhe strukturat specializuara, se kanë vite që përballen me këtë fenomen, ndërsa tek ne është një fenomen i ri, vitin e fundit ka filluar kultivimi. Do duhet një bashkëpunim i mirë me strukturave tona të policisë dhe strukturave të tjera të policisë të këtyre vendeve për të mësuar disa teknika, ndoshta për t'i zbuluar apo? Shqipëria është pjesë e Interpolit dhe Europolit, dhe normalisht këto struktura të bashkëveprimit me policitë e Bashkimit Evropian dhe të tjerë janë struktura eficiente, janë struktura të mirë organizuara. Dhe nuk është se ka munguar informacioni, biles në shumë raste të zbulimit të drogave të futura në Shqipëri, ka ardhur si rëdhoje e këtyre informacioneve të marrë nga shërbime të tjera. Kapjet masive në portin e Durrësit, apo rastet e tjera, kanë qenë nga shërbimet informative, nga shërbimet homologe të vendeve të Bashkimit Evropian dhe të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Kështu që kjo gjë nuk ka munguar. Ndërsa lidhur me zbulimin e këtyre fenomenave, ky është një fenomen që është pak më i ekspozuar dhe informacionet për të janë gjithmonë në raport edhe me publikun, sepse nuk mund të zbulosh vetëm me policë çdo gjë, sepse krimi dhe kriminaliteti jo vetëm është i përhapur, jo vetëm ka shumë llojshmëri, por në asnjë rast nuk mund të jetë vetëm policia që ta ketë, po duhet të jenë të qytetarët. Por që të kesh qytetarin në krah, ta kesh të informacion rreth parë nga qytetarët, jo vetëm të jesh me shërbimet e policisë, duhet të japësh besim publikut, sepse në shumë raste kur ti bën denoncimin dhe është punojës i policisë që të nxjerrë zbuluar, apo është ai që njofton, që shikoi filani ka njoftuar për ty etj, ose kur është vetë ai që merret me drogën apo me shpërndarjen e saj, apo me kultivimin apo me stimulimin e saj, atëherë publiku fillon dhe ngurcohet dhe sigurisht ndjen dhe frikën, sepse këta njerëz që merren me këto aktivitete paligjshme janë edhe të dhunshëm, janë edhe të frikshëm. E kemi parë gjitha rastet që kanë o hakmarrje me njëri tjetrin ose
për arsye të konkurencës biznese apo të hakmarrjeve, kanë qenë me përdorimin e armëve Kalashnikov në zonat banuara dhe nuk kanë pyetur fare për ambientin apo për shërbimet e policisë. Në qartë. Prandaj, ngurcimi i qytetarit për të dhënë këtë lloj informacioni është i tillë dhe ka këtë lloj motivi. Shërbimet e fjalës policim nuk funksionojnë. Shërbimet e policisë që duhet ishin në publik dhe në me publikun, këta janë këtyre shërbime të cilët më shumë shkojnë patrulla, i fusin shërbime tjera, sepse ky lloj investimi që është dhënë qoftë edhe nga ndërkombëtarët, nuk ka shkuar në drejtimin e duhur lidhur me këto fenomene. Mirë. Një pyetje të fundit për zotin Hedermatar që kemi në studio. Ka qenë zoti Ervin Karamuçi që ka ngritur edhe një shqetësim në rrjetet sociale duke thënë që kanabinoidi sintetik i quajtur bonsai është të prezentuar të mërkurën për herë të parë në tregun ilegal shqiptar. Çfarë është kjo substancë? Nga se përbëhet? Sa e rrezikshme është dhe sa është në duart e trimbe në Shqipëri? Themi që sa është në duart e trimbe, nuk mund të themi sepse nuk është që kemi një statistikë të thotë nga institucionet. A është mjaftueshëm e përhapur që vërtet të jetë rrezik? Ne si qeveri mendoj ose nuk jemi imunë ndaj asaj lloj fenomeni që ndodh në vendet e Bashkimit Evropian, po themi, se s'po themi edhe në Amerikë, për sa i përket gjetjeve ose mënyrave ose përdorimit të lëndëve narkotike. Një nga fenomenet e tilla, si thatë dhe ju, do thotë ose kjo lloj droge sintetike, zhvillimet i saj ka shumë herët, do të thotë nga ana mjekësore, nga ana e shkencëtarëve, që nga viti 1944. Si fenomen, sepse ne jemi mësuar shpesh ta dëgjojmë si ekstazi, si i themi, por ky fenomen në vendet e Bashkimit Evropian ka kohë që ose tregtohet në farmaci, pra në gjendje të ndryshme, tregtohet në gjendje të lëngshme, tregtohet në gjendje të ngurtë dhe në gjendje pluhri. Pra janë disa llojesh. Këto lloj drogash janë mos u gabofsha diku nga 60 deri 100 lloje të ndryshme sipas formulës së tyre që kanë. Ne do të shqetësohemi për atë që ka ngrit zoti Karamuça, do thosha sepse këto lloj drogash janë shumë më të dëmshme ndoshta se një, po them, një cigare që ty mosë të jemi mësur një cigare bare, kanabis, pra, sepse ka dy element, ka lëndën narkotike në formbime dhe ka pastaj dhe pjesë kimikate cila përpunohet në laborator. Kjo për shkakte kimikateve që përdoren, se këto du të shpjegojnë ndoshta më mirë në aspektin teknik, se si funksionon ose mjekët ose biologët, sepse ne si ishë punojës polici kemi një rritë përgjithme, por nuk mund të hymë në pjesën teknike se çfarë ka për borje. Këto lloj kimikatesh pastaj e bojnë shumë të dëmshme për sa i përket përdorimit, kryesisht nga tritë. Me dijenin time, kjo drogë në treg del për shkakte asaj, për shkakte kimikateve dhe të po them të sasisë vogël të lëndës bimore ose siç jemi mësuar ne të dëgjojmë e vaj hashashit, ndoshta në treg del më lirë se sa drogat e tjera, posepse nga drogat e rënda, nga kokaina dhe heroina, por ndoshta edhe nga hashashi. Dhe duke pas një farë klauzole për të tregtuar ndoshta në farmacitë, është edhe më lehtë dhe më legale që për ta siguruar, po. Zotin... Mirë, po që ndodhë mbi dozat e tyre, janë shumë të rrezikshme për sa i përket ëndër shëndetësore, sepse krijojnë varësi, japin goditjen në tru, krijojnë dete acceleracione, krijojnë dete, ndoshta edhe në fenomene në fal për shprehen për në të vjella, ka shumë dhe mbi doza krijojnë dhe pastaj dhe veprime fatale deri në goditjen e vdekjen e personave. Zoti Softa, ju si e shihni? E shihni problematike ardhjen e kësaj lëndë të re narkotike në vendin tonë? Për herë të parë është zbuluar bonsai këtë të mërkur, sipas zotit Karamuço që ka shkuar në Facebook. Në Shqipëri janë futur shumë lloje droge, edhe kjo është një nga drogat po e quajmë inteligjente apo drogat sintetike të prodhuara në kushte laboratorike. Këto janë droga shumë të rrezikshme, kjo njihet me emrin e rrugës bonsai,
është një naftoindel e cila ka element rrezikshëm, jo vetëm thjesht për efektet që jep si drog, por ajo jep vdekshmëri, jep jo vetëm varësi psikologjike ndaj këtij fenomeni, por është edhe një shkatruse e sistemit nervor. Një shkatruse e sistemit nervor. Dhe përdorimi i tyre është i jashtëzakonisht i dëmshëm. Por këta janë drogat të cilët janë më të leta në përhapje dhe në shpëndarje, sepse kryesisht të paktën nga eksperiencat vinë edhe në rrëmit shpëndarjes, në rrëmit postës, blerjeve në internet, pra janë dhe format e marjes dhe sigurimit të saj, përveç po e quim farmacit apo vëndet tjera, ata merën dhe në këtë formë. Dhe një varësi e drogave apo të përdorimit të drogave po vjen të porritet. Dhe kjo është arsye që tregu i përdorimit të drogave edhe i prodhimit të drogave po vjen të bëhet gjithmonë më i madh. Të pak nga statistikat, rreth 275 milion njerëz në gjithë botën janë përdorues të këtyre drogave. Të pak nga statistikat e dhëna dhe tregon dhe njëherë numrin rritet përdoruesve të këtyre drogave. Kurse drogat sintetike janë më të lira në kosto dhe janë më të lira në blerje dhe sigurisht është më e lehtë për të marrë nga ata njerëz të cilët nuk kanë mundësi të kenë ekonomi për të blerë drogat pastra. Dhe kryesisht janë të rinjtë dhe studentët edhe dhe të rinjtë që i më të rinjtë dhe njerëz që i kanë ata. E janë, siç është futur dhe këto janë, mendoj, janë disa droga të cilët i kanë përdorur për kuajt apo për kafshët të cilët kanë probleme. Dhe përdorimi tyre tek njerëzit mendon se sa i dëmshëm është dhe çfarë pasojë shkruan. Dhe ky është një fenomen i rrezikshëm me drejt qëndrimi ndaj saj duhet të ishte shumë i kujdesshëm, por duhet jo vetëm thjesht policia dhe parandalimi i saj, por duhet edhe vetë shoqëria dhe informacionet që ju jepni nëpërmjet emisioneve tuaja duhet të ishin shumë të vlefshme sepse ka nevojë parandalimit dhe për t'i treguar njerëzve çfarë shkallë të rrezikshmërisë, çfarë pasojë është këti, se ti je një ri për një gjë që do ta provosh, apo për një gjë që mund ta kërkosh, të mendosh se çfarë pasojë është, vjen jo vetëm thjesht nga vdekshmëria, po nga shkatrimi i këtij sistemi nervor, apo nga dëmet të tjera anësore që të krijon. Do mund të shkatrosh jetën për një përdorim të një droge, aq më tepër të drogave sintetike që janë krimi më i madh, mund të them përveç po e quajmë për një lëndë të ndaluar, po themi janë akoma dhe më të akoma dhe më fort do të jetë lufta për ndalimin e tyre, por për ndalimin e tyre dhe për informacionin që do t'japim tek. Shpresojmë të jetë kështu, shpresojmë të jetë kështu edhe media shumë, po dhe nga policia e shtetit. Faleminderit. Faleminderit që ishit me ne këtu mëngjes, zoti Ermatoj, faleminderit që u bët pjesë e kësaj bisede. Faleminderit ju.